Prokuroria themelore e Shkupit akoma nuk kanë ngritur asnjë iniciativë kundër 7 deputeteve të VMRO-s, të cilët në pamjet e kamerave të sigurisë shihen se si u hapin dyert të kuvendit protestuesve natën e dhunshme të 27 prillit. Nga atje thonë se janë duke bërë identifikimin e personave dhe më pas të njëjtit dhe do të ftohen në bisedë. Incizimet janë pjesë e dëshmive materiale që i posedon Prokuroria themelore e Shkupit dhe veprohet në bazë të tyre. Është dëgjuar një person, në vim është ndërmarrje veprimeve për verifikimin e identitetit dhe arsye së pjesëmarrjes së personave para derës kryesore dhe përthirrjen e personave për të dhënë dëshmi. Në këtë fazë të procedurës nuk mund të jepet një kualifikim ligjor për çfarë do vepre penale, thanë nga Prokuroria themelore e Shkup. Sipas kushtetutës, deputeti gazon imunitet dhe nuk mund të arrestohet pa miratimin e kuvendit, vetëm në rast se është kryer vepër penale për të cilën parashihet dënim me burg prej më së paku 5 vjet. Incizimet e publikuara nga kamerat e sigurisë në kuvend dëshmojnë se dyert të kuvendit janë hapur nga deputetet e VMRO-s të Pomnes. Në video, deputeti i VMRO-s Sashe Vasilevski dhe Kërste Mukovski vërehen duke hapur dhe tentojnë që nga porta e mesme të heqin shulat. Atyre u bashkohet edhe një i punësuar si sigurimi kuvendit, i cili me gjesen të fort afrohet tek porta. Tek dera afrohet edhe Goran Gjoshevski, shefi sigurimit të ish-krye parlamentari Trajko Veljanovski. Gjoshevski kërkon nga në punësit e kuvendit të tërhiqen, Mukovski dhe Vasilevski arin t'i heqin shulat e një rësport, por e njëta nuk hapet. Ndërko Ljuben Arnaudov dhe Johan Tarshulovski komunikojnë me celular, ndërsa nga koridori largohet Ilija Dimovski. Mukovski dhe Vasilevski afrohen portës së djathtë, ku edhe vërehen teksa largojnë shulat dhe hapin dyert të kuvendit. Protestuesit futen brenda. Gjatë ditës së djeshme, 9 personat e akuzuar për dhunën në kuvend morën dënime me kusht.